Meqense ishte lajmi i fundit, por në fakt lajmi që na intereson sot apo ajo çfarë presim të gjithë sot është përballja e Tiranës me Beşiktaşin. Përballje mund ta cilësojmë historike, faktikisht do të ishte edhe më historike në rast se ne do të kishim një rezultat pozitiv, gjë që në mendimin tim personal është e pamundur, por le të shpresojmë që Tirana do të bëjë mirë, jo për ndonjë mund të themi mungesë, nuk e di çfarë mund të themi cilësitë të Tiranës, por kundërshtari është një skuadër që ka një jo vetëm një vlerë, por një buxhet ndoshta edhe 20 herë më të madh se skuadra e Tiranës. Ka një vlerë 100 milion euro Beşiktaşi, pa llogaritur zërat të cilat flasin për disa transferime të lojtarëve që ka një vlerë edhe më të lartë. Është ndeshje shumë e vështirë, Tirana me një vlerë rreth 5 milion euro, po të llogarisësh dhe po të nisemi në llogaritë matematikore i bie që më njëherë të ta vullosim sot kualifikimin e Beşiktaşit. Por edhe në konferencën që ndoqëm të trajnerit Orges Shej, të futbollistit Krista Labaza, ka një lloj frike dhe kjo është me drejtë nga ana drejtuesve Bardhe Blu për faktin se të përballesh me një skuadër si Beşiktaşi është një nivel tjetër. Janë ato skuadra që investojnë për 2 apo 3 dekada radhazi dhe për të pasur një ecuri të mirë në Europë. Janë lekë të shumta të cilat hedhura, madje edhe po shikosh dhe sponsorat, se sa shumë sponsora dhe sa shumë firma të njohura mbështesin skuadrën e Beşiktaşit, është domethënë e jashtëzakonshme dhe nuk ka asnjë lloj krahasimi edhe me vlerat. Madje edhe interesi që ditën e sot me 40.000 bileta të shitura ishin vetëm pak orë më parë, dhe jam i sigurt që një pjesë e tyre do të jenë edhe shtetas shqiptar, numër më i vogël të cilët janë nisur nga vendi ynë, por edhe ata cilët jetojnë në Turqi. Është një gjë normale e tifozërisë së Beşiktaşit që mbushin stadiumin apo është edhe interesi i kjo është më se normale, është normale. Superliga turke ka një shikueshmëri shumë të lartë. Nuk ka interes edhe nga shqiptarë të shumë që jetojnë në Turqi, ndoshta për interes, interes padyshim ka, sepse flasim për një skuadër shqiptare, flasim për një skuadër të madhe të vendit tonë, por është traditë në futbollin turk, unë në gjitha përballjet që ndjekim dhe jo vetëm në numrin e lartë të tifozëve që janë stadium, por edhe janë shpesh ka pasur probleme, ka pasur incidente për plasje mes tifozëve. Të shikosh një përballje mes Galatasarajit, Fenerbahçes, Beşiktaşit, Trabzonsporit apo edhe skuadra të tjera të cilat kanë bërë mirë gjatë viteve të fundit, Istanbul Başakşehir apo shumë tjera, Esmeralda janë në të paktën 50, 55.000 deri në 60.000. Në Vodafone Park që luhet mbrëmjen e sotme, një kapacitet nëse zgaboj diku më tepër se 40.000, 45.000 vende, normalisht është sold out, janë të gjitha biletat të prenotuara, të shitura dhe mendoj se do të ketë efekt negativ, mendoj tek skuadra e Tiranës, flasim për një skuadër me jo shumë eksperiencë sa i përket elitës evropiane, përballjeve Champions League, Conference League apo dhe Europa League, dhe në anën tjetër një Beşiktaş shumë i fuqishëm me emra shumë të mëdhej në skuadër, Vicent Abubakar është një sulmues tepër i njohur, por ka edhe lojtarë të tjerë të cilët kanë vlera të larta, mund të themi Masuaku, një tjetër mbrojtës ka luajtur te West Hami në karrierën e tij në Premier League-n angleze, përballej me Chelsea, përballej me United City-t, me Liverpoolin dhe me skuadra të tjera, pra janë lojtarë individ të cilët personalisht ata e kanë arritur gjithë eksperiencën e nevojshme për të bërë mirë dhe në këto ndeshje. Mua më ngro pak fakti se pas përballjen Zalgiris Galatasaraj e yjeve pa Icardin, duhet përmendur, pa sulmuesin kryesor, por me Nicolo Zaniolo, po ashtu dhe me në mungesë të Mertens dhe barazonte me Zalgiris, skuadrën që ne bashkë në këtë studio e kemi analizuar si skuadër, nuk është e nivelit të Galatasarajit, por i mori barazimin 2-2. Shpresojmë që diçka e tillë ta bënte edhe Tirana, pastaj do të ishte ndoshta pak më lehtë në